Si pjesë kryesore në shënimin e këtij 20 vjetori, është projekti dhe aktiviteti i shpërndarjes së 7 karaktereve for her në qytetet kryesore të Kosovës. Dhe me ato karaktere në shenjë solidarizimi me gratë e prekura. Nga kjo dukuri do të ngjiten vathet prapë si shenjë solidarizimi. Projekti For Her i dedikohet heroinave tona që u dhunuan gjatë luftës së fundit në Kosovë. Unë tani, para jush, do të ftoj zonjën Vasfije Krasniqi Gudman, e mbijetuara e dhunës gjatë luftës në Kosovë dhe themeluesja e organizatës Drejtësi për të gjithë. Të nderuar të pranishëm, të nderuar qytetarë të Kosovës, të nderuar shqiptarë kudo që jeni, së pari dua të falenderoj Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës, po çështërisht Batalionit Atlantiku. Edhe ju falenderoj me zemër se është organizimi i parë që u bë prej uçikës për neve viktimat e dhunës seksuale. Nuk është institucioneve, nuk është organizatave, po i falenderoj me zemër në emër të 20.000 personave. Në që se kom emocione, nuk du me hi nga gjarja jam, nuk du me emocionu edhe tjerve. Drejtësijat në rastin tem kanë dështu, edhe pse kam kërku drejtësi për vitit 1999, kur kam qenë vetëm 17 vjeçare. Por e tash do të kërkoj drejtësi për shtetit tem, për shtetit Amerikan, se neve na duhet drejtësia. Nuk kemi me pas na pas shpirtërore, pa pas drejtësinë. Lavdi dëshmorëve që e japin jetën për vendin e Kosovës, ushtarët që luftuan me krenari për këtë shtet, por neve na mur diçka jashtë dëshirës tonë për këtë shtet. Po vojmë që 20 vjet në heshtje. Na këtë heshtje duhet me thy stigmen, duhet me pas mbrojtjen familjare, mbrojtjen e institucioneve, po neve kryesisht është që na duhet drejtësia. Shteti jonë ka mundësi me bë më shumë për drejtësi, se jemi 20.000 e nuk e kemi asnjë kriminal të dënuar deri me tani. Po du me hi pak rastet e tjera që kum dëgju prej viktimave në komunën e Drenasit, në Gjakovës, se ka pas dhunime pa parasysh në moshës apo në gjinis. I kanë dënuar fëmin 7 vjeçar. E ajo është të merë për kred popullin shqiptar nëse nuk i përkrahëm na këto viktima. Në ta që me themeluse e shoqatës drejtësi për të gjithë, drejtësi ko me qenë për në gjykat, po drejtësi edhe nëse ju është ba diçka jashtë ligji, jashtë a bëjnë një fjallë në të shkort, jashtë drejtësis, po edhe që i kanë keq përdor viktimat që 20 vjetë. Kështu që në me që kaq, përbaroj se ka emocione, nuk po di tjetër e sa me i thamë, po t'ju lutemi në mbroni që na të marrëm drejtësi, se Kosova nuk ka me pas paq nëse kriminalat nuk dënohen, nuk ka me pas kur farmardhanje me Serbinë nëse nuk janë qëto rastet e viktimave të dhunës seksuale edhe vrasjet me të vëllime negociata me Serbi. Faleminderit gjithëve. Veç një faleminderim për zotëri Mark Gjonaj për angazhimin dhe për ftesën që ma keni bë mua për me qëndru këtu në Kosovë me juve. Shumë faleminderit. Faleminderit zonja Vasfije, ndërsa në vazhdim për një fjalë rasti do të ftoj zonjën Feride Rushiti, është drejtoresh ekzekutive e KRCT. Të nderuar të pranishëm, të nderuar qytetarë të Kosovës, i nderuar zoti Mark Gjonaj, të nderuar pjesëmarrës të Batalionit Atlantiku,
e nderuar ambasadore e guzimshme, ambasadore që u dha zë mbi 20.000 viktimave. Jemi mbledhur këtu pikërisht para memorialit heroinave për ta kujtuar pranverën e vitit 99, ku shumë vajza, gra, po fatkeqësisht edhe burra të djemë të ri, kjo kohë ju zgjon kujtime të tmerrshme, ngjall emocione trishtuese të cilat i mbajnë peng edhe sot. Fatkeqësisht rreth 20.000 vajza, gra, djemë edhe burra ishin buroje fushbetejës së luftës, duke u abuzuar pamëshirshëm të mërësisht me trupin e tyre. Një dhunë sistemike e orkestruar dhe përdorur si mjeft lufte. Dhunë e cila nuk kishte për qëllim ta dëmtonte dhe shkatronte vetëm moralin dhe fizikalitetin e individit, por njëkohësisht të shkatronte edhe familjen, shoqërinë dhe të lënte plagë në tërë Kosovën. Andaj, 20 vite me radhë, Qendra Kosovare për rehabilitimin e mbijetuarve torturës, bashkërisht me organizatat e tjera, ka qenë dhe vazhdon të mbetet zëri e artikuluar i nevojave të këtyre heroinave të cilat janë gjallë sot disa nga to, po disa fatkeqësisht nuk janë në mesin tonë. Dua t'ju kujtoj sot, këtu, pranë memorialit heroinave, na ka të buar pikërisht iniciativa e zotit Mark Gjonaj, dhe batalionit 14 të Atlantikut nën përkrahjen e kryeministit Haradinaj dhe ne si organizat kemi qenë në bashkëpunim të ngushtë me konzullin Sahaxhia për të bashkangjitur kësaj iniciative e cila ka për qëllim që këtë plagë të luftës mos me lënë të heshtur. Të nderuar të praneshëm, të nderuar qytetarë të Kosovës, me 14 prill para pak ditësh, bashkë me ambasadorin e guximit, gruaja që i dha fytyrë, i dha zë këtyre krimeve të luftës, shkuam të vendi i ngjarjes, të vendi i klithmave dhe i trishtimit, për t'i përkujtuar 20.000 gra, burra dhe vajza, dhe për t'i treguar atyre që ne jemi përkrah tyre dhe bashkërisht edhe prezenca juaj sot tregon për mbështetjen dhe gatishmërinë që shoqëria kosovare duhet t'ia bëjë edhe t'i përulet të gjitha këtyre grave dhe burrave të cilët padrejtisht u torturuan gjatë luftës. Të nderuar të praneshëm, po ashtu mendoj që këtë event e madhështon edhe më shumë ky instalacion për faktin që për herë të parë ky instalacion po ngritet ose po iniciohet nga batalioni i Atlantikut. Janë ata të cilët pikërisht para 20 vjetë më parë kaluan oqeanin për t'u bashkuar në malet e Kosovës me shumë bashkëdhetar të tjerë. Lufta dhe sakrifica sublime të cilëve kulmoi me lirinë e popullit tonë, aspirat kjo i shtypur ndër shekuj. Jemi krenar sot dhe po e them me shumë emocion që kjo mbështetje e jashtëzakonshme për heroinat tona jem pikërisht nga batalioni i ushtrisë ligjore të Kosovës, batalioni i Atlantikut. Mbështetja juaj edhe në kohë paqe për heroinat e Kosovës është një mesazh i fuqishëm për të gjithë shoqërinë, që të luftojmë para gjykimet, diskriminimet dhe stigmën që ende mbizotron dhe i përballet me këtë grup të ngjeshëm shoqëror. Ky instalacion për 7 shkronjave, siç po e shihni këtu prezent, ka për qëllim që edhe njëherë të kthej vëmendjen që nga ato të cilat janë ende të stepura dhe ende jetojnë me frikë në mesin e familjes së tyre. Përmes dhurimit të një vëthi, që është vetë karakteristika e këtij instalacioni, fillimisht duke filluar në Prishtinë, sot pra, e më pasaj duke shkuar këto karaktere edhe në komunat e tjera të Kosovës, duke filluar nga Hana në Mitrovic, pasaj në 6 regionet të Kosovës, ne kem qëllim bashkërisht me batalionin 14, me zotin Mark Gjonaj dhe me gjithë shoqërinë kosovare edhe një herë ta kthejmë vëmendjen për qëndrimin, për krajen që ju duhet këtyre grave, vajzave dhe burrave që kanë përjetuar krime të cilat jo edhe aq shumë janë përfolur apo janë diskutuar në shoqërinë tonë. Karakteri këtyre shkronjave do të rrinë në komunë deri me datën 29, me qëllim që të mblidhen rreth 20.000 vath, që ku secili vath do të simbolizojë një të mbijetuar të viktimës së dhunës seksuale të luftës. Dhe më pasaj, këta vath edhe këtu karakteri do të grumbullohen edhe një herë në Prishtinë për t'i dhënë forcë dhe për t'i dhënë motiv tani më ambasadorit së guximit, Vasfije Krasniqi, që para Kongresit Amerikan të dëshmoj për krimet e luftës dhe të kërkoj për drejtësi të mohuar
për viktimat e dhunës seksuale të luftës tani 20 vjet me radhë. Jemi pikërisht sot këtu për t'i dhënë zë heroinave tona, pikërisht në kohën kur krimet e kryera po vazhdojnë të mohohen në për tërë botën. Fatkeqësisht po vazhdojnë të mohohen edhe nga raportet e OKB-s, fatkeqësi kjo që po përcillet ndër vite. Andaj, fuqishëm, ju ftoj edhe një herë të bëheni zëri i tyre kudo që jeni dhe kudo që mundeni. Për fund, jeta na ka mësuar, besoj që gjithë jeni dëshmitar të asaj, se pa e bashkëndjedhjen vendin e tjetrit nuk mund të bëni veprime konkrete. Prandaj, sot gjithë qytetarëve të Kosovës ju ftoj që të bashkëndjeni dhimbjen, po këtë dhimbje ta shndrojnë në forcë veprimi, duke dhëruar një vëth që këtyre grave, vajzave dhe burrave që kanë përjetuar tmerre më të dhimbshme gjatë periudhës së luftës, t'i përkrahim që të bënë të zëshme dhe të jenë pjesë e barabartë të shoqërisë. Për fund, unë dua vetëm ta prezentoj një kuadrant të cilën qytetarët e Kosovës veç kanë filluar para se na me inicu zoti Mark Gjonaj këtë iniciativë, me grumbullu vath në emër të viktimave të dhunës seksuale. Dhe dua ta ftoj edhe zonin Vasfi që bashkarisht ja japim zonin Mark Gjonaj, më pastaj që këtë kornizë ta mbaj si kujtim për të gjitha ato gra dhe vajza që kanë përjetuar tmerret të luftës. Ju falemnderit gjithëve për pjesëmarrjen dhe respektin që e keni treguar sot. Të nderuar të pranishëm në shënimin e këtij 20 vjetori, gjithsesi që për një fjalë rasti do të ftoj zotëri Mark Gjonaj, asambleist në New York. Mirdita, për ambasadorin Vesfilia Krasniqi Goodman, thank you. Thank you for your bravery. I want to thank and acknowledge Kosova Rehabilitation Center for tortured victims. I want to thank and acknowledge Justice for All. I want to thank and acknowledge the Atlantic Battalion. I want to thank and acknowledge the wives of the Atlantic Battalion that made this trip. Please stand up, wives of the Atlantic Battalion, and be recognized. I'm really humbled and proud to stand here in front of the heroines and all of you as we round up a trip that started in Albania and continued throughout Kosova to commemorate the 20th anniversary of NATO's bombings, the end of the war, and the Atlantic Battalion's 20th anniversary. This past week has been filled with many emotions. At moments, feelings of proudness, at moments, painful, and at times, anger, as I'm sure for so many of others. A journey reminiscing the war, saluting heroes and memorials, visiting families and grave sites, which are filled with innocent people, young and old, many being children and women, and many graves still empty. Wars are often glorified and remembered by the ultimate cause, with brave soldiers, the arsenal of weapons, and collateral damage. But wars affect so many others. In particular,
men and women and children. The violence used during Kosova's war against the women, the weapon of rape, has added its own brand of barbarianism to the title our aggressor holds, our enemy Serbia, making Kosovo war one of the most intrusive and traumatic, with more than 100,000 homes destroyed, 800,000 forced from their lands, with 20,000 women raped, with 14,000 dead, and more than 1,600 still missing. The harm inflicted has been an attack not only on those affected, their families, but an attempt to impose extreme devastation, shame, which has affected all of us. These brave women are victims of war, but are today's survivors. Courage doesn't always roar, such as our very own Shiro, the soldier from the Atlantic Battalion, Linda Marici, a 16-year-old that fought in the war, that inspired so many of us around the world to come and join the KLA. Linda Marici. Sometimes it's a quiet voice, a mere whisper, and sometimes all we have to do is listen. So I want to say this in the proudest and loudest way possible to our heroes, to our herinat. Armiku yon barbert serd omonunet et marin neren por a verteta isht ju jeni neri I komit, ju jeni neri jon, ju jeni hërajton. I'm glad to announce and be a part of this remarkable event, this meeting that brings awareness. So I call on our leaders and political parties, the international community, to hear the stories of these women, feel their pain, acknowledge the crimes and violations committed, and help bring these criminals, bring these cowards to justice once and for all. In Mother Teresa's words, there is nothing more calming in difficult moments than knowing there is someone fighting with you. Let us all defy the odds, be a voice for our survivors, fight with them, lobby for them, help shatter the stigma, blame, and silence until justice is served. Our sisters, our mothers, our daughters are relying on us to be a voice with them, standing up for our heroines, for our survivors, is standing up for ourselves, our people, our country, and our ancestors. God bless all of you. God bless our brave, strong women. God bless our beings where they may be in the world. Thank you. Faleminderit Zotri Mark Gjonaj për këtë fjalim të mbajtur.
Ndërsa në shënimin e ditës 20 vjetorit të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës, unë në vazhdim do të ftoj zonjën Vasfie që e para të vendos vathin në instalacion. Faleminderit zonja Vasfie, ju jeni zë i guximshëm dhe përkrahës i të gjithë të mbijetuarve viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës. Të nderuar të pranishëm, këtu po e përmbyllim këtë manifestim, gjithsesi që do të vazhdoj në qytetet e tjera të Kosovës ditët në vazhdim, si në Mitrovic, Prizren dhe qytetet të tjera ku do të bëhet vendosja e vathëve. Atëherë do të vazhdojmë tutje me vendosjen e vathëve edhe nga zonja Feride Rushiti dhe të pranishmit të tjerë. Faleminderit që e nderuat këtë event me pranin tuaj.